E filmi me regji dhe me skenar të Norika Sefës në kërkim të Venerës është përzgjedhur nga komiteti selektues si kandidat që propozon Kosovën në garën e Akademisë së Çmimeve Oscar për vitin 2023. Në linë të drejtë për drejtë e kemi regjisorën dhe skenaristën Norika Sefën. Përshëndetje Norika. Përshëndetje. Përshëndetje. Besoj që ja vlen që turojmë për propozimin që është bërë nga Qendra Kinematografike e Kosovës. Po, po, jo vetëm mua, po kretë ekipin e filmit, po. Ka qenë lajmë shumë i mirë. Po vazhdan edhe më tutje e gzimi si e për të lajmi, na, në fakt a ishit përgaditur për një lajmë tilë? Jo edhe po, e së fëdi shumë të donë. Ashtu shpresa është gjithmonë atë, po deri momenti kur ta mënë e mora thirin që po, jam, të më thonë, e seleksionuar për këtë vetë, për prezentim në Oscar, që atyre edhe u bot pak realitet në kokën time. Po, po, lajmë shumë i mirë, shumë i mirë, shumë. Sepse filmi ka pos një rrugë tashmë të gjatë për festivalit të ndryshme edhe ka arrit me marë çmime shumë të rëndësishme për festivalit shumë të rëndësishme internacionale. Po që lojmi për Oscar është një tjetër kategori, është një tjetër step, një tjetër hap. Pra, është çmimi kryesor në fushën e me filmit në botë, besoj. Po, po. A mund da i përshkru shpak edhe ndjenjat, emocionet e tërë ekipës, sepse është një ekipë e madhe që ka punu në këtë film? Po, në fakt, unë jam gëzu, pjesë e këti gëzimi është edhe, të më thonë që e kom do këtë lajmë me një ekipë shumë të madhe. Të më thonë është një lajmë që për cilën të tonë në gëzu, edhe që, në fakt, për mu, kjo është e bukra, që për shembull, dy vajzat kryesore në film, Venera dhe Dorina, që janë karakteret, Kosovare Krasniqi dhe Rozafa Qelaj, janë aktore shumë të reja. Edhe nëse i vjen një rast i tillë për më nominu për Oscar, edhe më rinë që më shfaqet edhe në ekranet e Oscarit, i që është shumë e bukur për vajzat. Edhe për gjithë ekipën tjetër që shumica të cilëve nuk janë hiq aktorë, janë njerëz që unë i kom gjetë me metodat të ndryshme, dhe më thonë janë amater, për që kam përshtuat shumë rolit, është një lajmë shumë i bukur për ta. E veçanërisht për neve ekipën për produksionin, që ka bo një mund shumë të matë për me realizu një film t'il, me kushtet cilat ne e kena në Kosovë. Po, gjithë shka tash më t'kujtohet, e kini farë nostalgjie për ditet në cilat është kryu filmi edhe për krejt ato në për cilat kena kalu, po që jena shumë të mburën me shansat që përna vinë, edhe njerës që këj film i ka mbledhe dhe i ka, si më thonë, i ka bo dashamir të vetë, së përdi shumë thonë. Cila është kjo ajo tema rrëth kësaj, që ta kuptojmë pak ma mirë, në kërkim të Venerës, është do një personaj e bazuar në ndonje realitet? Po, Venera është... Venera është personajë kërësur në kërkim të Venerës, në Looking for Venera. Kjo është një adoleshente, vojzëri e cila porritet me një familje shumë gjereratash, që është të nëndohë, e që është diçka që jo shumë shtetet tjera të kuaj e të botës e kuptojnë së nocion me jetu tri gjerarata në një familje. Du më thonë, qështë është kjo koeksistencë, edhe sa apsirë ka një rrimë, më rritë, edhe qka nëse vjerë në moment kër një vajzë si Venera, që në këtë rast në filmet ako një vajzë tjetër, një shoqë të re, e cila po thuaj se nuk merët me traditat edhe normat e një shëshërie si tonën, edhe nëzitë Venera në menur ndryshë për familje që e ka. Nuk ka posë privatësi. Po përderisa Venera të ndonë me ndryshu, është familja dhe gjeneratat më të vjetra që po ndryshojnë dhe të kuptojnë që dhe ata në fakt ka nevoj më rritë si persona. Kjo është që ka filmi trajton ose personajt cila vinë djekë. Në roj kërësu është Venera me Dorinën, si që cika me Heret Rëzofa, Qelaj dhe Kosovare Krasniqi, por që është një film që i vë në fokus përtuaj se gjithë kastën. Ka një ekip shumë të madhë të aktorëve, se cili e ka një vend specifik në ndryshimin e Venerës. Norika, qëfar me ndonë se bërim më të veçan filmin e juaj që të selektohet do të të nga Qendra Kinematografike e Kosovës të jetë pjesëmarës në që të jetë i nominum do të të për Oscars? Propozimi? Po, ato e paka shumë e ti për shkakt reagimeve të shumë të që komartë është më
përderisa ti mirëfaqesh në festivale të ndryshme dhe kum dëgju audiencën e ndryshme, për vendeve, domethënë, të ndryshme të botës, çfarë mendojnë për filmin ose çfarë shohin këtë lloj filmi. Por që në fakt kjo ishte shumë e bukur, me lexu që komiteti seleksionues i Oscarit për Kosovën, e tha që filmi është një film i cili sjell autenticitet në gjuhën filmike, domethënë është diçka e re, diçka që ndoshta as në Oscar nuk ka shku më herët, kështu që është e bukur si një lloj filmi i ri, më hin seleksionim edhe me pas çfarë po sjell te loja Oscarit në këtë krejt në këtë larëmani filmave të tjerë. Po që do më thonë është diçka çka më shumë ti e vrej që në përshtypi është kjo që është marrëdhënia midis shikuesit edhe ekranit që filmi sjell. Për shkak se është një film që siç e vetë se do më thonë komiteti seleksionues është një film që pothuajse mban në distancë, si nuk e kupton saktësisht çka po ndodh, po në njëtën kohë e shën një familje pothuajse nuk ka kamera aty. Është çaj reale çka shën. Që aktorët primajnë mishruar me temën edhe që shpesher e vën pyetje a ka kamerë këtu apo po thjesht vimi në një shtëpi që është ekzistente. Po. Po më intereson dia a pret që të nominoni në Oscar? Cilat janë shpresat e juja? Është një pyetje që e përfshin pak edhe përgjegjësinë që kam ndaj ekipës, kështu që nuk është pyetje thjesht e pastër ndaj asaj çka mendoj unë. Unë normal që kam qejf, por shkak se kjo e sjell krejt ekipës një diçka shumë bukur. Po prapë se prapë në asë një herë nuk e kena full Oscars. Për ne ka arë si një surprizë shumë e madhe. Se jo, temi, nëse vetëm seleksionohemi, kishë më qenë shumë e bukur prapë të kjo ideja që është një film krim dryshe. Edhe që ndoshta edhe për Oscar është diçka interesante. A do ta kemi këtë film edhe tek ne? Me pa dhe ne? A kemi edhe... Po, filmi është në kinema, në fakt. Ka qenë në kinema që është sa muaj tashmë. Është në Cineplex më sa e di, por që e keni edhe në platformë Mubi, është një platformë huaj, por që mund të shini në platformën Mubi. Po thonë, e kemi e mundësin me pa dhe filmin këtu, për ato edhe shta me informu dhe shikus se pëse e kanë mundësin me pa këtë film, edhe pëse jo, t'jemi edhe fitus. Norika, i keni parë nominimet e tjera për Oscar zotë propozimet, po mendoj keni arri që të dini se kush do t'jetë pjesëmarrës, nuk i di ndoshta është herët, por aqë sa keni mund me marë informacion? Jo, me tonë vërtetën edhe nuk jam një ndër ata persona që i këqyri shumë dhe i ndjeki këto sene. Për shkak se më duhet më fokusu, jam të punu në filmin tjetër, kështu që më vynë energji për diçka tjetër. Ama po që i ndëgjoj të shamë kolekte me që plasin, por shumë herët dhe tjeshtë nuk jo marrë me këta. Po, ne tash më veç e kemi një farë përvojën që fëse mund themi, filmi juj dhe shumë kolegve të tjerë janë filmet të cilat e kanë dëshmu vetën duke marrë qmime në për festivale shumë prestigjioze. Kështu që nuk duket më dhe shumë e qudishme edhe pjesëmarrja në Oscar. Jo, këtu Oscar është i qudishëm vetë vetëu, kështu që gjithë shka prej seleksionimi deri te momenti kur ndodh Oscar është një magji, për shkak se është eventi më i madh i filmit në botë, kështu që ne thjesht duhet më kënaq me këtë lajm. Është shumë e bukur pas Blerta Bashollit vitin e kaluar që ngrivit të hyjë në finalistët, në pesë finalistët. Tash është një film tjetër që po i plotëson domethënë kërkesat për Oscar edhe merr rrugtimin drejt Oscarit. Është vetëm e bukur që Kosova po ka prurshmëri, domethënë filma të ri, edhe që 2 vjet në rol ose tashmë para Blerta Bashkull kanë qenë edhe filma tjerë të reselekcionuar, që i kanë përmbush këto kërkesa. Po që kjo është e bukra, që na po i sjellin botës një produkt prej Kosovës. Po, cilët janë hapa që do t'i ndërmerë ne tani tutje me filmin? Qarë do të bëni tash e tutje? Është pak herët me folë, përshkak se ende filmat, ende janë të uzgjerë filmat, cilat kanë më shku prej vendeve të ndryshme të botës, më thonë komisionës seleksionues të vendeve të ndryshme ende janë të punu, por që më varët përshkak se mës pari tash më garë një mail shumë i gjatë prej Oscar. Më duket se
Po, shkputje. Shkputje të linjës, interneti sigurisht mund të mos jetë i mirë, ndoshta edhe aty në vendin që ku është Norika. Megjithatë, ishim nga fundi bisedës, por kolegët nga regjia do të përpishen që ta kemi edhe njëherë Norikën në linjë dhe të shohim se çfarë do thotë tutje rreth seleksionimit të filmit të saj në kërkim të Venerës, film ky i cili mori çmime prestigjioze në festivale të ndryshme dhe në tani propozimi është që ky film ta përfaqësoj Kosovën në Oscar 2023. Sa ju do të fitoj edhe çmim? Ai, rëndësishme është që kemi mësuar tash ti, po kemi shumë përfaqësues. Si të filmit, si të librave. Shumë mirë e tha Norika, ja ka blejt që vitin e kaluar për shumë Blerta Basholi ka hyrë në 5-qe, kështu që të jetë vetëm e seleksionume deri afer, është shumë e rëndësishme të marrë qmem, pa diskutim është njeri prej festivaleve më të njohura në botë, nuk di që ka diçka ma të rëndësishme se sa Oscar. Kështu që të shojmë rrugtimin tutje pra se si do tjetë i këti filmit. Nuk e di nëse kemi mundësi edhe njëherë ta kemi Norikën në linjë. Po presim që të marrim një sinjal nga kolegët nga regjia. Sepse ja vlen të marrim edhe informacione tjera. Nëse kemi regjia, mundemi me inkuadru. Nuk po mundet? Nuk po mundet. Mira, e kemi, duket, e kemi. Norika, po besoj që tani po na dëgjon? Po. Ishit duke fol për rrugtimin, do thotë tutje që do të bëhet dhe tha se është pak herët, do thotë deri tek përzgjedhja dhe filmeve të tjerë. Po, dhe plus sa tash më ka një email për akademisë. Një email i gjatë. Edhe është një email shumë e gjatë që kërkon shumë hapa, kështu se duhet të lexoj detajisht çka pritet, për shkak se është rrimani një formalitet shumë i madhë. Ka gjithë shka shkon si pas specifikave të tyre, kështu që duhet me po. Po është pak heret. Mirë, si do qoftë përgatitit ju, do t'i filloni dhe do të vazhdoni dhe thot me tër ekipën, entuziazmi i vazhdon edhe ekipës, por edhe i kolegëve të tjerë të filmit besoj. E në anën tjetër më thatë si jeni duke punu për një projekt të ri. Apo mundeni në këto rrethana që të ndani vëmendjen të punoni edhe diçka tjetër? O po, kjo erdhi si surprizë për neve, ndërkaq unë kam nisur të punoj për filmin tjetër pak më herët, kështu që po, veç është një shtytje kisha më thonë. Pak ndoshta ato ditë kanë qenë pak defokus për mua, po jo, është një shtytje. Na sleqeni mirë. Motivim. A do më na zbulu diçka për këtë filmin e ri apo do të jetë surprizë? Po, paj, është shumë herët, që amë, nuk është shumë herët. Unë jam të punu në dy filma tjerë, është një dokumentar dhe një fiksion, një film i metrash gjatë fiktiv i dytë, kështë që po është herët për të dytë. Thash mos po na zbulon diçka, herët, që fa herët më 10 orë, herët, thët. Rik, prita mos po na dregon diçka në detaj, po. Po, e dita. Nuk po e zgjasim më shumë me Norikën, sigurisht që do takohemi prap pas lëvizjeve tjera që do t'i shohim rreth Oscarsi, po në hecet selektimi dhe do të flasim, do të për detajet e tjera, të cilat, siç po thotë edhe Norika, është herët dhe ne jemi ende herët, mirë po vetëm si lajm që është bërë pra selektimi ishte lajm i madh dhe i rëndësishëm, po besoj. Po, faleminderit shumë që i kushtuat ko filmit edhe këtij lojemi. E meriton, normal. Përderisa edhe po presim. Suksese, Norika. Suksese ty, ekipës, suksese edhe gjithë filmbërësve, natyrisht sepse është lajmi mirë për të gjithë kolegët tuaj, besoj. Po. Faleminderit shumë, Norika. Faleminderit. Suksese edhe një herë.